Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Zgjoheni papritur gjatë natës për të urinuar, ja si të shpëtoni nga ky problem. Ju mund të jeni të njohur me këtë skenar, zgjoheni në mes të natës me një nevojë urgjente për të vizituar banjën. Pasi të keni plotësuar dëshirën, nuk mund të ktheheni në gjumë, duke pasur nevojën për të shkuar në banjo disa orë para se alarmi juaj t'ju zgjojë nga gjumi, mundet të jetë vërtet e bezdishme, sidomos nëse ndodh disa herë gjatë natës, dhe kushdo që e përjeton këtë e di se sa i lodhur mund të ndjehesh ditën tjetër. Ky problem prek shumë njerëz dhe mundet të jetë për shkak të shumë arsyeve. Por një arsye është duke u paraqitur nga studiuesit japonez dhe kjo mundet ju habis. Sekreti qëndron në dietë. Problemi i të pasurit nevojën disa herë gjatë natës për urinim mund të jetë për shkak të një çështje mjekësore. Siç e dim, shumica e njerëzve është një problem që shpesh bëhet më keq me moshën, pjesërisht për shkak se kur rritemi nivelet e hormoneve antidiuretike zvogëlohen, gjë që zvogëlon elasticitetin e fshikës tonë. Por ka edhe disa arsye të tjera që mund të qëndrojnë pas thirrjes për të shkuar natën. Diabeti, fshikza e tepër, disa barna ose zgjerimi i prostatës tek meshkujt janë disa shembuj, si edhe diçka aq e thjeshtë sa pirja e tepërt para shtratit. Por hulumtuesit japonez nga Universiteti Nagasaki zbuluan se një arsye mund të lidhet me dietën tuaj, më saktësisht në marrjen e kripës. Në një studim prej më shumë se 300 vullnetarëve, hulumtuesit të zbuluan se një konsum i reduktuar i kripës nxiti njerëzit të urinojnë më pak. Ajo që hulumtuesit japonez kanë gjetur do të thotë se vetëm një ndryshim i lehtë në dieta tona mundet të ndihmojë në zvogëlimin ose madje ndalimin e kësaj çështje. Autori i studimit, Dr. Matt Sow, i tha BBC News, studimet më të mëdha u nevojitën për të konfirmuar lidhjen. Kjo punë shtron mundësinë që thjesht modifikimi i dietës mundet të përmirësojë ndjeshëm cilësinë e jetës për shumë njerëz. Urinimi i shpesh gjatë natës është një shenjë të cilën nuk duhet ta injoroni. Në rastin kur nevoja për të urinuar ju nxjerr gjumin, duhet trajtuar pasti. Nuk është një shenjë që duhet të urinuar, madje edhe ngjyra e urinës tuaj do të thotë shumë për shëndetin. Prej 1/3 të rritur mbi moshën 30 vjeç thonë se duhet të ngrihen në mes të natës për të urinuar dhe kjo rritet në 2/3 e të rriturve mbi moshën 65 vjeç. Gjendja quhet nokturia dhe ata që vuajnë nga kjo shpesh do të duhet të përdorin tualetin më shumë se një herë në natë. Nuk është vetëm shqetësimi se duhet që të çohesh nga shtrati. Gjumi i ndërprerë është i lidhur me një rrezik në rritje të diabetit, studimeve të dobësuara të imunitetit, sëmundjeve të zemrës dhe madje disa sëmundjeve të këqija. Ajo gjithashtu mundet të shkaktoj probleme të shëndetit mendor të tilla si ankthi, depresioni dhe psikoza. Flet eksperti, profesori i urologjisë Philip Van, po i paralajmëron njerëzit që të shikojnë për shenjat e nokturjas për hir të shëndetit tuaj. Njerëzit mendojnë se ngritja gjatë natës për të shkuar në tualet është vetëm pjesë e rritjes, por nuk duhet të jetë. Gjumi i dobët mundet që të dëmtoj seriozisht shëndetin tuaj, kështu që njerëzit që po ngrihen disa herë në natë duhet të shkojnë tek mjeku i tyre për të parë se çfarë po e shkakton këtë. Lajmi i mirë është se nokturja mundet të trajtohet, kështu që ju nuk keni nevojë të vuani në heshtje. Një gjumë nate i pandërprer mundet që të ketë një ndikim të gjerë në shëndetin fizik dhe mendor. Produktiviteti, marrëdhënie dhe suksesi i karrierës mundet të ndikoj. Profesori gjithashtu tha se mungesa e gjumit mundet të ndikoj në të gjitha format e funksionimit mendor, duke bërë shumë të vështirë të përqëndrohesh, të kujtosh gjëra dhe të marrësh aftësi ose fakte të reja. Shenjat, jo vetëm që mungesa e gjumit mundet të shkaktoj sëmundje,
Urinimi gjatë natës mund të jetë gjithashtu një shenjë tyre. Nokturja shkaktohet nga një mbiprodhim i urinës që mund të jetë një simptom për kushte më serioze. Urinimi i tepruar i quajtur poliuria është kur ju shkarkoni më shumë se 2.5 litra në ditë. Kjo mund të ndodhë nëse jeni duke pirë sasi të teparta të lëngjeve ose mund të jetë simptom e një diçkaje shumë më serioze. Diabeti i tipit 2. Ajo gjithashtu mund që të jetë një shenjë e infeksionit të fshikzës, gurëve të veshkave, dështimit të veshkave dhe prostatës së zgjeruar tek meshkujt. Sëmundjet. Një person që ka diabet të tipit 2 ka më shumë sheqer për gjakun e vet. Veshkat reagojnë ndaj kësaj kure duke nxjerr atë nga gjaku dhe në urinë që rezulton në nevojën për të urinuar sa më shpesh. Në mënyrë të ngjashme, në qoftë se edhe ju keni probleme me veshkat tuaja, siç janë gurët, atëherë ju duhet të urinoni më shpesh dhe problemi mund të ndryshojë mënyrën e funksionimit të veshkave. Nëse mendoni se urinoni më shumë se ç'është normale dhe filloni të vuani nga dhimbja shpinës, humbja e peshës, djersitja natën, dobësia e këmbëve ose ethet, ju duhet që të takoheni me mjekun tuaj, sa më shpejt, aq edhe më mirë. Ja sa shpesh duhet të urinoni për të qenë të shëndetshëm. Shpestësia e urinimit është indikator që tregon se sa i hidratuar është trupi. Qoftë nëse urinoni shumë rrallë apo shumë më shpesh se të tjerët, është rëndësishme të dini se sa shpesh duhet të urinoni brenda një dite. Normalisht që nuk ka një numër specifik, mirë po çfarëdo numri që mund të jetë, mundet që të tregojë shumë për shëndetin tuaj. Dr. Neil Grafstein i është përgjigjur disa pyetje thelbësore për urinimin. Sa shpesh duhet që të urinojmë? Siç e përmendëm, nuk ka ndonjë numër definitiv sa herë duhet të urinoni. Mirë po mesatarisht njerëzit urinojnë të paktën 4 herë në ditë, ndërsa maksimumi 7 herë në ditë. Nëse ju urinoni më shpesh se 7 herë, mos krijoni panik ende. Ka shumë faktor që ndikojnë në shpeshtësinë e urinimit, përfshirë hidratimin. Për shembull, nëse konsumoni shumë ujë, do të urinoni më shpesh. Rrjedhimisht, nëse pini alkool apo kafe, do të shkoni në tualet më shumë. A ekziston diçka e tillë si urinimi shumë i shpesht? Fatkeqësisht po. Nëse urinoni 11 herë në ditë ose më shumë pasi keni konsumuar 2 litra lëngje, kjo do të thotë se ju keni probleme me shpeshtësinë e urinimit. Kjo mund të jetë si pasojë e aktivitetit të lartë të fshikzës dhe që rezulton në nevojën të urinoni më shpesh. Mirë për këtë problem, doktori thotë se mund ta zgjidhim duke ushtruar fshikzën tonë. Faktet e tjera për urinimin. Mbajtja e urinës nuk është e keqe për shëndetin përveç se kur fillon t'ju sjellë dhimbje. Sidoqoftë, nëse krijoni shprehi ta mbani urinën për kohë të gjatë, kjo do të rritë rreziqet për infeksione në fshikës. Urina normale dhe e shëndetshme mban ngjyrë të verdhë dhe transparente. Disa ushqime bëjnë që urina juaj të ndryshojë ngjyrë, si raveni që e bën të marrë ngjyrë kafe ose të zezë. Gjithashtu ngrënia e manaferave bën urinën tuaj të marrë ngjyrë rozë. Urina është 95% ujë. Duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara të mjekut. Para se ju të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Gjithashtu duhet të dini se nuk duhet të injoroni asnjë shenjë të trupit tuaj, por duhet të shkoni me patjetër tek mjeku për të marrë diagnozën e duhur. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.